Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Jam i lumtur që u ndava nga Ilnisa, Meriton Mjekiqi shijon beqarinë. Meriton Mjekiqi, moderatori i njohur, kohët e fundit ka qenë në qendër të vëmendjes për jetën e tij personale dhe këtë gjë po e shfrytëzon maksimalisht. Ai është rikthyer fuqishëm fitnesit, nga ku edhe po tregon rezultatet mbresëlënëse. Në një Instastory të publikuar në profilin e tij, Meritoni po i vë në pah muskujt e formësuar. Sigurisht me këto pamje po tërheq vëmendjen e gjitha vajzave në rrjet.